Këto çka pe tham tash o musliman, maje men mirë edhe dije që her do kur kena mja pa sherrin edhe kena mja pa sherrin fort. Allahu Azze Xhel na rujt edhe na nimoft. Lut alejhi selam, Rasul, është dërgu te populli i cili jon martu burrë me burrë. Gabimi i parë që vlen m'u theksu para se me hi manena është se qytyne që martohen burrë me burrë edhe grue me grue, qytyne edhe arabt, po edhe shqipfolësit kanjëherë ju thojnë luti, lut, luti, që kjo ija i ban që janë me demek prej tina, dojnë me thanë populli i Lutit, e kjo është katastrofë me bo me i thanë kështu. Kjo i bjen sikur me i thanë qafirave të Mekes Muhammedi, se Muhammed alejhi selam është dërgu me jau zhduk kufrin e tyne, e ti i thua atina që është me demek i kohës të Muhammed alejhi selam, ose munohesh me lidh me Muhammed alejhi selam. Besoj që është e qartë, domethanë e para, nuk guxojna me ba, kur me ju thonë popullit Lutit, alejhi selam, me ju thonë Luti, kjo s'guxon kurrë, me ju thonë me demek, janë Lutit alejhi selam. Kurse si Lut alejhi selam është dërgu me jau zhduk këtë fenomen të çmendur. A din qysh ka ardhë puna te populli i Lutit? Nuk ka guxu kurkush me dalë kur kanë ardhë melek te Lut alejhi selam, ju ka thonë Lut alejhi selam qëtyne, Ittakullah, keni frikë Allahun, wa la tukhzuni fi dayfi, dhe mos më mërzitni mua në musafirët e mi, lemni rahat me musafirët e mi. Elejse, go, elejse minkum rajulun rashid, a s'është kurkush prej juve i drejtë ma, a s'është kurkush prej juve ma, qysh do me kanë? Tani ngo që ju ka thonë Lut alejhi selam mane men. Allah na rujt mos me provu kësi kohe, veç mane men që prej kohës Lut alejhi selam deri tash po get nuk ka pas kësi. Ka pas, po qështu nuk ka pas si kohe. Po përhap këta kaq shumë. Ngo që ju ka thonë Lut alejhi selam, ka thonë qe ku janë qikat e mia. Qe ku janë qikat e mia, martoni. E di që i kanë thonë, ti e din fort mirë që na nuk kena hak në qikat e tua, s'dojna as me i pa, wa inneke le ta'lemu ma nurid, edhe ti e din fort mirë çka dojmë na. A pe din me bo me mrri shoqëria në qit shkallë çka i bjen? Me bo me mrri shoqëria në qit shkallë, i bjen mos vet për neve, mos vet për neve. Maje men, e ke pa qysh sillen, që me demek jem krejt, krejt rahat na, qetë na. Unë për veten teme, qika është tash është mendimi jem, nuk njoh njerëz ma të rrezikshëm. Mane men qëta. Kur kena me jau pa sherrin, nuk e di, veç kanë fillu me jau pa sherrin. Kanë fillu veç me jau pa shumë sherrin. E din, e din policia e mirë, për shembull, që kanë fillu me jau pa sherrin. Edhe unë që po foli, është rrezik që kur vjen në aeroport me m'nalë për këto çka po tham. Mirëpo na do të me thanë këto që runu prej tyne. Runu. Rasulullah a.s. ka thonë Allahu e ka mallku atë burrë që e vesh një teshë gruas. Veç i përngjan, e ka mallku Allahu a.s. Burri është burrë, nuk guxon kurrsesi me i përngja gruas. Në kurgja heq. E lerë mo me mrri n'këtë shkallë. E di që shumë prej njerëzve nuk mujnë me kuptu se rrezik. Mirëpo kjo është rrezik. Kjo nuk është hajgare, kjo është rrezik. Edhe mane men që kene me pa që është rrezik. Ama kur nuk e di. Veç që, që si fenomeni qështu, haptas me ta qitë letërnjoftimin, edhe me ta qitë pasoshin, që unë jam burrë, kjo, kjo është gruja, që kjo që ku është certifikata e martesës, qështu po get prej kohës Lut alejhi selam deri sot s'ka pas. E në kohët Lut alejhi selam ka ndodhë ajo që ka ndodhë që i ka shkatru Allahu azze ve xhel komplet. Kështu që e di që është e ranë kjo me thanë, edhe e di që shumë njerëz s'e kuptojnë, edhe e di që shumë njerëz nuk guxojnë as me kuptu, mirëpo bane nuk e tham, atëherë na mos vet për neve, më nëse edhe tutemi me thanë, por hir të Allahut edhe çka kena met na tjetër, që kjo na ka met me thanë diçka se na me ba s'po mujmë me ba. E lusëm Allahun azze ve xhel me na lehtësu musliman. Runu, keni kujdes, mësoni fëmin e juj, m'u rujt,. Me pas kujdes prej këtyre njerëzve. Allahu Azza wa Jall na ruajt, na bëftë prej muslimanëve të mirë. E di që Allah na ruajt. Ma mërmeja që kanë me keqpërdor këta, mirë po, unë e kom qitë vetën tem që ku është vetja. Le të pranon Allahu Azza wa Jall vetën tem, e po çka bojnë njerëzit me vetën tem, ma nuk lohna. Le të pranon Allahu Azza wa Jall komplet mue. Po çka bojnë njerëzit tani me vetën tem, a më shajnë, a më fyjnë, a më qesin, a më, a më, nuk, nuk lohna ma. Le të më pranon Allahu Azza wa Jall mue. Tani, çka bojnë njerëzit me vetën tem nuk lohna. E lusëm Allahun Azza wa Jall na rujtë.